Bismillahirrahmanirrahim. 5 kritere të mëdha me të cilat mund ta provosh veten, a din me I dasht fëmijët e tu. Pra, temin e kem a din me I dasht, se me I dasht e di që I don, ti dhe secili prind. Pra, pyetja është, a tregojnë sjelljet dhe mënyra jone e edukimit këtë dashuri apo jo? Le t'i shohim 5 kritere me të cilat arrim me kuptu se a jem ty dit me I dasht apo jo. Nëse përdorim detyrimin, dominimin dhe dhunën për ta bërë fëmijën të bëj atë që dojna ne, duke përdor friksimin, shpërblimin, kërcënimin dhe ndëshkimin, atëherë është mirë me ditë që ne nuk jem ty dit me I dasht fëmijët tonë. Edukimi nuk është ta detyrosh fëmijën. Edukimi është ta bindesh dhe t'i ndërtosh brenda tij vlera që I shtyn vetë drejt të mirës. Kriteri I dytë, nëse jemi tepër të butë dhe u japim liri absolute, bëni çka doni, pa rregulla, pa kufi dhe pa vendosmëri, është mirë gjithashtu ta dim se kjo është mungesë e dijes se si duhet ta shfaqim dashurinë. Madje kjo është edhe më e dashme se autoritarizmi, sepse kjo shkatërron personalitetin e fëmijës në të ardhmen. Kriteri I tretë, nëse ju plotësojmë çdo dëshirë fëmijëve tonë, pa asnjë kufizim, në fakt ne po I prishim ata. Nga shenjat e kësaj janë t'i blesh çdo gjë që kërkon, t'i japësh këtë pajisjet elektronike pa kufi, telefon, lojra, TV, dhomë, etj. Madje, kjo është një mesazh se ti nuk ki kohë për të, ti je duke I thonë atij se unë nuk kam kohë për ty, le të merren pajisjet me ty. Këto ndikojnë negativisht në zhvillimin natyral, përqendrimin dhe aftësinë akademike të fëmijës. Kriteri I katër, nëse u japim fëmijëve këshilla, udhëzime të tepërta gjatë gjithë kohës, kjo është një tregues se nuk jem të ditë me I dasht. Përkundrazi, këshillat e tepërta mund t'i lodhin dhe t'i largojnë emocionalisht prej neve. Këshillat duhet të jenë gjithmonë me mas. Madje pejgamberi jon alayhis salam I këshillonte njerëzit shkurt dhe rrallë, nga frika se mos t'i mërziste. Kriteri I pestë, nëse roli jon si prind është vetëm t'i kapim gabimet e fëmijëve dhe t'i kontrollojmë ata kur gabojnë, atëherë ne nuk po edukojmë siç duhet. Prindi I mirë nuk është një polic që pret të gaboj fëmija, por ai është